Ndodh që kam me bo gara tjera. Sfida tjera, po. Po, po. Ama që kjo? Që ta nuk, o, qysh ka provu ai m'ja thy vetit, Po. Une që tash ta nënshkruj edhe 300 vjet me jetu, une që ta nuk këqyri as m'ja thy vetit, as mu munu me bo edhe një herë. Ti kur ma dhe dorën mi pa dhe durt që shikëm përveç trupit që s'muni me dit. Po, do më thonë, durt e mija janë kejt shkyme, durt e mija janë kejt tajme, durt e mija janë kejt bllok. Ajo është një veç që i kum lon durt. E po. Paramenoj tash që ka pos me mija lëvizje. Tërheqje. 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 24 orë. 24 orë. Edhe, o, kjo është një farë torture, në, shumë do të më konë Në një formë e bjen trupin në limite. Karakter, ë, ë, që po them, a den që thoj mindseti, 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 mindseti. Besom se prej orës tretë te ja nis me u përball me qato që e keni edhe me qato që është e quajtur karakter. Një sen duhesh me ditë që i kryve 3 orë je llam. Mas 3 orëve edhe e sheh atë që i ki edhe 21 orë. Çka do me më kallëzu ti ma shumë ose qysh don ti mi ja bo trupit? Qysh më qas? Që, edhe çka do mi thon trupi trunit tën që i ki edhe 21 orë, aty je bo llam.